Čepovi. Jo, bude číkat Tuchan. Slyšel já? Já, jo, se ani si to já? Jo, by pěpry, jestli má ta, jdem vnuče, so sardem, no. A ty můj lepoce? O, Arko, budoula. Fanus Marta? Ne, va pa joj. Ec, ec piktushit, ec, ec piktushit. Ska lo ik piktushit, ec. Ne, va. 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 Ne, Ves me lu fer, eh? Me qyrë loja. I, e si këtu. Po më qyrë pita. A i në i. Se po më shtyni. E broti. E si këtu. E si këtu. Krejt po më shtyni. Shumë gjina që nuk pelojnë edhe këto me lujë. Po, s'kam faj se për një më është pak i qëti që me dhoshtë fështirë me to mu marrë veshë.
Janë ko piktushit. Ket. Ik, hop. Ko piktushit. Kur të ndeni me ju. Zonë, edhe I jetë piktushit. Ket, ket. Gjetë më raj, pushkë më duket. Jo mëre nuk është pushkë, me sigurin a I shtarë. Që ka gjetë? Që që? Që që ka gjetë? Jo, jo, që ajo është pushkë. Që është më raj, o? Pushkë, nga? Kalli pushkë! Hajde që pushkë qyri. Mos më shtyni, ju kom thonë. Më keni shtyr gjithë.